Shikues të nderuar të televizionit Syrivision, tashti do të bëjmë një lidhje me Viber dhe do të kemi në linjë doktor Jetish Jetishin, i cili pak ditë më parë ka dalur që është negativ me koronavirus dhe për këtë ne e përgëzojmë. Doktor, faleminderit që pranove ftesën për këtë bisedë nga Larkësia. Si e aktualisht me shëndet, si dukesh vetë dhe vajza juaj? Mirë, faleminderit, që të jemi mirë. Ju kaluat 10 ditë apo 2 javë në klinikën infektive, si ju trajtuan atje, si ishit me shëndet atje gjatë kohës sa qëndruat në klinik? 2 ditë kam qëndruar izoluar në një banesë të veçantë. Po. Mandej kam shkuar në klinik ku kam qëndruar 10 ditë. Dhe çfarë, me çfarë terapie ju kanë trajtuar dhe si ishte trajtimi atje? Janë për çdo lavdhat raportin infektologjisë, fakt klinika infektologjisë në Prishtinë. Për kujdesin dhe profesionalismin dhe janë mjaft në trend me terapit aktuale që bëhen në vendet më zhvilluara të botës në lidhje me mjekësinë. Na tregoni fillimisht si e morët lajmit ose si e dyshuat ju vetë se ishit me koronavirus? Po që thëmë drejtën, jemi në vinë e partë të frontit, kemi të bëjmë me një mjek të padukshëm, virusi padukshëm dhe infeksioni mund vi nga gjithë anët. Edhe për kundër masave dhe respektimit strekt të këshillave të mjekësisë shëndetit publik. Prapë do dhe që mund të infektohen. Këto vrejt ato shenja të para ishin dhimbje muskujve, dhimbje e muskujve kryesisht të ekstremitetëve të pashme, një lodhje jo e zakonshme, humbje oreksit, mande edhe që rregullim e shisës e në hatjes. Dhe vendosa që konsultoj një nga infektologët dhe një nga epidemiologët, profesor doktor Lulrake dhe profesor doktor Salia Metin, si dhe doktor Valburin, doktor Shemsedin Dreshaj, u këtë të gjithë dhe me sugjuruan që të lejmëruan dhe në klinik vetëm për t'i bëhet disa eksaminime dhe për t'a bëhet gjendjen se në qëfar stadit të zhvillimi së munis janë. Kërë kom shkua tje, ka qenë pritja kolegiale dhe mjaftë pëmone, që t'i përgëzoj 100 herë është pak për t'i përgëzuar, mandej konstatun që unë do të marrë vetëm terapi tabletare. Me qenë se e kësha kalu një fazë të smunjes, edhe e kësha kalu falë profesionit që e kam, dhe dhe thonë, sirja e ime ndaj smunjes ka qenë ashtu si që ka kërkuar edhe regullat nga infektologët, dhe pastaj aty që ndrova dhe ditë, njëherë jam egzaminu edhe asë njëre tjetër, sëpse gjithë që ka shku, si mas planet, ka shku shumë njërë. Neve në gëzon kë fakt që jeni mirë tashti me shëndet dhe keni kaluar këtë periud, po ju tashti po qëndroni akoma në shtëpi, pse po qëndroni në shtëpi? Janë që regla dhe ditë duhet të rrimë i distansuar, për është që kjo virus ka shumë të panjura. Êshtë virus i ri dhe endë janë duke bo hullumtime, fakt mund ka rekomandu 7 ditë, po në do të qëndroj edhe më shumë. Sepse e shohë në media dhe në zhurnalet e mjekësis që bënë diskutimet shumë të lidhe më të virus, është ende i pas të duar në të nësi. Pra daj, nuk do t'jale asë rastit dhe do të qëndër në shtëpe. Edhe ashtu ka morë mokë për familje. Me qenë se jeni profesionisti kësaj fushë, nuk jeni as infektolog, as epidemiolog, po gjithsesi, po kërkohet shumë që të merret plazma nga persona që kanë kaluar virusin dhe të injektohet tek të tjerët. Mendoni se është metode mirë kjo si? Tash janë hullumtimet në lugën më të madhë, në që se fa nevojën i migatëshëm. Dhe ebë një plazmën tuaj? Po, pa tjetë. Pa tjetë e për asë të rënda, pa të mjështështë shumica e rastëve shkoj njërë, nukur duhet pas kujdes, mësë bëhet shumë panik. Sepse panika e ullë imunitetin, në duhet optimizem, vullnet, duhet të dalësh për bandë, ta luftosh. Janë metoda që luftuat, e rëgjume që duhet bëhet në regullë, në shushqimi i shëndeshëm, dhe gjendja psikologjike, duhet jetë në nivel për ta mundur këtë smundje. Doktora, a keni një mendim të përgjithshëm ose ku e keni marrë infeksioni? Ku mendoni se e keni marrë infeksioni? Unë mendoj që vonë e ku marrë në vend punimtimin në emergjensë, po thashe dhe njerë, është armik i padukshëm. Thashe, bëdalin rastet të reja që nuk kanë lidhje me kontaktin, me kontakt me simptoma. Ka kontakt infektuar me pa asin simptom, kjo që është shumë rrezikshme. Mandaj
nuk manifestan simptome ose manifestan më vonë, po i përsjellë të tjerë. Zakonisht rreziku është të përsjellet të njerëzit e vjetër apo të njerëzit e sëmuar me sëmundje të tjera. Ata kanë më vështirë ta përballojnë këtë gjë. Doktor, edhe një mesazh për fund për gjithë njerëzit që nuk janë të infektuar dhe fatmirësisht në vendin tonë po menaxhohet mirë po duket situata. Edhe unë mendoj të njëjtën gjë, mesazhi im është s'ka vend për panik, ka vend për kujdes. Ruani rrinin në shtëpi, ruani jetën e të vjetërve, jetën e të sëmurve dhe jetën e mantilbardhëve dhe familjeve të tyre. Ata janë në ballë luftës, frontit, po dhe familjet të tyre në atë. Doktor Etishi, të dëshirojmë shëndet të plot dhe rikthim sa më të shpejt në punë. Shëndet. Shëndet. Faleminderit. Gjithë mirat.